Mirë se erdhët zonja dhe zotrinj, unë e bëra anoncimin edhe pak më parë, kështu që s'ka asnjë surprizë. Ne jemi në studio me zotin Akil Kraja, këshilltar bashkiak në Tiranë, këshilltar i turbullues. Ju kam etiketuar shumë dashamirësisht. Mirë se erdhët. Faleminderit. Turbullues shpirtërisht, mendërisht, tash dje ngjeron Velia i në një gjendje shoku, mbasi i doli realisht absurdi i këtij vendimi të gjykatës, shkoi deri aty sa që i dhuroi dy laptopët. Po, turbullimi është kaq i madh sa që ai vendimi i gjykatës është apeluar apo jo? Nuk ka, sigurisht, pa i thotë me parat e në një kohë kur nuk ka pasur asnjë transaksioni, në një kohë kur jemi ende në një proces normal të një shteti normal, por nuk jemi në Shqipëri fatikisht që normal, në një proces normal juridik. Don turbullimi me drejtë ju thoni është kaq i madh sa që a i ka humbur gjo sens realiteti dhe është kësirë një kryetar bashkia propaganda, njëse si përgjallë ju dhe. E keni akuzuar kryet bashkiakun e Tiranës për rritje të shmimit ujt në masën 20% dhe... Jo vetëm kaq, ne kemi akuzuar për një aferë, dhe sensin që Erjon Veliaj në një seri deklaratash gjatë vitit 2017 deklaroj publikisht që çmimi i ujit për banorët e Tiranës nuk do të rritet. Dhe në rast privatizimi ose jo të tij. Sepse tha, publikisht që ka patur dhe një fitim rreth 5 milionë euro në vitin 2016 për klasë për 7 metra, çka i mundsonte bashkisë Tiranë që të mos rritej çmimi i ujit për banorët. Dhe në një vendimarrje krejt jo transparente, siç është vërtetuar dhe nga autoriteti shqiptar i konkurrencës, një autoritet publik, në ta qënë cioj gjykare dhe ratëve me tregjeve, atër e konkurencë si kërkon nuk këtë, si të bëjë transparent një këtë vendimari, e cila ishte pa bazuar në biznes plane, në raporte, në studime. Dhe ne kemi cicuar këtë si një aferë, pasi vendimarja erdi në një votim të muajt korrik 2017, në 4 vota këshutarës të marra nga grupi i këshutarëve të LSI-së, dhe po kështu gjatë një votimi ku 6 këshutarë nuk ishin bërë betimi konform kërkesave të ligjit, kështu të rinë nga të votim. Pra ishte realisht një diçka e bërë në qast. Po qasja e ligjit si është, kur një këshilltar nuk ka bërë betimi? Ne quam në gjykatë dhe e fituam në shkallë të parë në atë moment, për fatkesisht e humbëm në apel, sepse presioni ishte kaq i madh sa që në një moment caktuar, kryetari i... Gjykatës? Jo, kryetari i Këshillit Bashkiak Tiranë, bërë edhe një deklaratë ku ju adresua gjyqtarëve, duke thënë të ta shohim me gjyqtarët se vetimin e keni rrugës. Tekstualisht. Kështu që të na kuptojmë kronologjinë. Korrik 2017 votohet rritja e çmimit. Sillë pas kësaj ne e quam në gjykatë vendimin, pra realisht vum prioritet interesin e banorëve të Tiranës, vum prioritet interesin e qytetarëve. Ne ndoshta në rrugën institucionale që është fituar në shkallë të parë dhe në një deklaratë në brenda seancës së Këshillit Bashkiak. Kryetari i Këshillit deklaroi do ta shohin ato palo gjyqtar se vetingun e kanë për këmbë. Ka që tha në apel e humbët. E humbëm. Dhe më pas Erjon Veliaj duke parë interesin personal të ngushtë, të turpshëm dhe jo atë të qytetarëve, pra duke vënë veten para qytetarëve, më denoncon mua personalisht, që pas amëri deklaratë shpifse, dhe të cilën tashmë e fitoj, si që më rëdhe, që në shkatë të parë, me një vendimare krejt absurde, dhe ashtu si që e themi pasit kompleks, dyshimi jonë është që trupa gjyqësore në Tiranë, në Shqipëri, është aktualisht në person e vetingut, gjyqtarët që se ka kaluar ende vetingut kanë fri që për gjëra të vogla, të drejta ose jo, nuk i futen fare pse besa, nuk është kjo objekti i temës, ato janë thjesht të trembur që mund të ti hiqet, le ta quajmë, e drejta për të shtruar këtë profesion, i cili do ta themi është gur themel në një shoqëri demokratike. Nëse njerëzit nuk arrin do të bëjnë ose të fitojnë respektin e drejtave nëpërmjet ligjit, pra nëpërmjet kontratave të shkuara, do të përfundojnë si në Far West, më i forti kërkon të drejtën ndaj më doptit, pra me dhunë, siç bën sot Shqipëria. Kështu që me pak fjalë, vendimi i djeshëm, i pardjeshëm tashmë, nuk ishte një realisht augur i mirë për qytetin tonë, sepse tregon që jemi në një farsë, në një farsë komunikimi ku kryetari i bashkisë e heq veten si një viktimë e turbulluar shpirtërisht. Në një kohë kur viktima vërtet janë qytetarët e Tiranës, të cilët paguajnë çmimin e ujit 40% më shtrenjtë dhe duhet ta themi, duhet ta përsërisim çdo ditë.
Bashkia Tirana ka 6000 punonjës dhe 100 milion dollar buxhet. 300 mijë euro dita taksave tarifa i merrin qytetarët e Tiranës. Pra viktima vërtet. Sa ju kthehet pastaj? Sa ju kthehet dhe kur ai del dhe thotë që un po bëj punë kështu me radhë, banorët do të kuptojnë. A vjen ajo fasada, ajo boja që hivet për në një trotuar apo në një gjë 300.000 euro dita? 300.000 euro dita. Në komunikimin masive në frasin, komunikimin e përditshëm zoti Kraja me qytetarët, nuk ka qytetar që në këto dy vite nuk ankohet për faturë të fryrë të ujit. Në veçantë të ujit. Në veçantë të ujit, sepse të energjisë elektrike ishin mësuar për vite me radhë, por të ujit. Pse e ujit, sepse a ka patur investime në UKT? Tani është çështja është pak komplekse, domethënë kërkon një analist gjatë, por shërbimi është i njëjti, nuk ka rritje të shërbimit. Uji është me orar, në zona mungon, në disa zona mungon fare. 1-3 litra uji që prodhohet në Tiranë faturohet, pra 2-3 janë të humbur në rjet, po themi. Kjo është e kërcënshme, që do të thotë ka nevojë për investime në rjet. Por nga ana tjetër, unë nuk mund ta shpjegoj dot se si një kompani si UKT del me 5 milionë euro fitim. Do të thotë që janë para të mbledhura nga qytetarët, por që nuk janë reinvestuar në pikërisht. Pra, problemi është, le ta quajmë në nivel të paftësisë menaxheriale. Se në qoftë se do të kishin një business plan, që do të kishin një strategji, do të identifikonin pikat që kanë më shumë humbje, këto para do të reinvestoheshin në mënyrë konstante dhe nuk do të mbylleshe viti me fikim. Apo jo, pika parë, pika dytë. Të mos harrojmë që këtë paftësi le ta quajmë vizionare, por këtë dhe një paftësi menaxherit të përditshmes. Në vitin 2016 skandali mbi faturimit çoi në shkarkimin ose në dorëheqjen, unë besoj që është më shumë shkarkim, të një ish drejtori të UKT-s. E mbani më në besoj. Pa tjetër. Dhe ajo ishte një problem ato thanë sistemi elektronik, jo kështu, jo ashtu, e vërteta që ishte një paftësi në drejtimin e një burimi jetik, për qytetin sërisht ai i ujit, është jetik. Moment i tretë, ne kemi ndërsuar më parë dhe drejtorët që kanë patur rekorde kriminale në UKT. Sepse UKT-ja, me ardhën e Rion Velis, ka patur një, le ta quajmë një qasje, relativisht klienteliste, partijake, militanteske, në punësime, në vizion, dhe përpasoj, ka bërë që edhe në qëse ka më shumë para, për shkak të arkëtimeve, apo le ta them si qytetar thjesht e paguajnë ujin, këto nuk shpërkthehen në investime imediate. Pra, një problematik e madhe, e cila bën që Erion Veliaj në fund fare, i bërë logaritmirë, dhe di çfarë, unë po i bishkurt, por rrisë shmime 20%, po marrë më shumë para, dhe rrugës bëve investime, kështu me radhë. Vetë ndonjë një privatizim pak më vonë? Po, dhe çështja e privatizimit ka kishte goxhë problematike, sepse ne nuk kishim asnjë mandat si qytetar, do të kuptuar që kryetari i bashkisë të fillojë negociatat për privatizimin, duhet të ketë së pari një mandat nga Këshilli Bashkiak, që unë e autorizoj, që nuk është një aset e tij, është aseti jon. Por duhet të ketë një garë, që duhet të hapur një garë, duhet të ketë një procedurë, nuk mund privatizohet thjesht kaq liçëm. Edhe nëse, dhe në rast se ka një kërkesë të pakërkuar, pra një ofertë ta quajmë të pakërkuar nga një blerës potencial për të UKT-s, ajo mund të merret, mund të jepet disa pikë bonus fillestar me që është i pari, le të themi, por më pas do të ketë një garë. Dhe ne nuk kemi asnjë informacion nga ku dhe arsye pse ne kemi akuzuar për një aferë. Dhe ka dalë janë deklarata ki publike thotë po negocojmë privatizimin, por kjo nuk do të thotë që çmimi më shumë rrallë. Te çfarë ndodhi gjykimi jon? Ai privatizimi nuk e dim pse nuk u realizua, do të thonë se ka probleme. Ndoshta janë fitime. Çmimi u rrit dhe din çfarë ndodhi ndërkohë? Ja fatuan përsëri qytetarëve të Tiranës. U mori një kredi, praktikisht e madhe nga Berzhi, disa 10 milionë euro dhe gjithë qëllimi në vetvete kurimi në një qasje ta quajmë abuzuese. Çfarë është? Është të çakolloj para apo jo? Të ketë më shumë tendera, të ketë më shumë para. O rriten taksat ose merren kredi, po kredi që fundi paguajnë qytetarët. Atë zgjidhja e realizuar është fare thjesht, me që privatizimi dështoi, rriti çmimin në mënyrë që të marrin një kredi nga Berzhi dhe më pas janë qytetarët e Tiranës që paguajnë faturën përfundimtare. Po ndërkohë janë 10 tendera, të cilat siç kemi dëgjuar Bashkia e Tiranës në një pjesë dërmuese i ka me prokurim të drejtë për drejt ose me vlerë që shkon deri në 95% vlerës kontraktuar, pra realisht një garë e limituar, për të mos thënë as pak reale, dhe kjo ka bërë që sot të gjendemi në një situatë ku qytetarët e Tiranës paguajnë mbi 75.000 lekë në muaj taksa, tarifa të ndryshme, përfshirë për shumë ato parkimi publik, i cili ju e dini, është bërë një problem sepse janë shtuar kostet e biçikletave, pra kanë më pak parkim, aty ku ka vend lira parkime për pagesë, trafiku i transportit publik është shtrejtuar sepse është abonea është mbi 10.000 lekë, çon 2.000 deri 18.000 lekë, domethënë është e shtrenjtë. Kështu që
në tërsi dhe shërbimi nuk ka ndryshuar. Shërbimi ka ndryshuar. Janë shtuar disa linja. Duhet të them që janë shtuar disa linja, sepse janë dashmëshmë më mëdha, pra duhet të them, por këto janë linja private, të cilat kanë dashuruar të futen në treg dhe është normale. Por sicilia si shtonim me drejt, nuk është përmirësuar sepse bashkia me sa të duket nuk kishte prioritet në këtë radhë rritjen e cilësisë së shërbimit, por thjesht mbi faturimin që ai është si indeksim kur realisht ishte thjesht abuzuese. Ne nuk ishim kundra, duhet të thonë kjo, domosë ka rëndësi, po mirë, ju çfarë mendoni ju si opozit? Ne nuk kemi e drejtë. Dhe sa ju dëgjohet fjala në fund fundit në. Domosë janë dy pyetje, sa na dëgjohet fjala çfarë mendon me drejtë? Ne nuk kemi kundra zgjidhjeve në PPP. Ne nuk kemi kundra fundja dhe rritjes së kostut më një herë. Nuk absolutisht jo. Çastja jon është transparenca, dialogu me qytetarin. Sigur kishte patur dialog, transparencë për rritjen e 20%, ne nuk do të ishim në këtë ditë që jemi sot. Madje vetë Partia Socialiste, le të themi, ose pushteti Rion Veljej, do të ishte në pozicion shumë më komfortabël, më trehatshme, sepse nuk do të kishim ne çfarë bënim në opozitë, sepse bie që ai ka konsultuar qytetarët, vendimi është bërë transparent, po materialet janë publikuar. Çfarë do thonë neve? Në qoftë se do të ishim realisht të gjithë bashkë, në një le ta quajmë demokraci normale, por nuk kemi një kusht të tillë. Dhe kjo më çon në pyetjen e dytë tuaj, sa na dëgjohet fjala? Duke qenë se ato janë realisht krejt të orientuar drejt censurës, kujtojmë emisionin publikus për çështjen e sharrës u censurua. Kujtojmë ndërprerjen e fjalës me 10 herë në Këshillin Bashkiak. Pra duke qenë se ato janë drejt censurës, neve kemi vetëm një alternativë që të radikalizohemi, që të jemi le të quajmë më pranë terrenit në një qasje kontakti drejtpërdrejt me qytetarët. Fatkeqësisht jo politik bërje, sepse këtu nuk më bëhet më politik. Ai thot unë rrisë me 20% çmimi, ne akuzojmë për një aferë, për jo transparencë. Gjithashtu thot unë të helm gjysh për shpiqje. Hajde ulun një debat, debatojmë publikisht, pa i ka frikë nga debati, sepse si shkruar pak më parë. Ju e turbulloni shpirtërisht zoti Kraja, kështu që ato kanë frikë e vërteta. E vërteta turbullon çdo njeri, e vërteta turbullon çdo gënjeshtar, e vërteta parimisht është në krah të ligjit, në krah të drejtës, dhe çdo njeri që është i kundraligjshëm dhe gënjeshtar ka frikë nga e vërteta, nga ku turbullimi i revelis. Niveli i taksave, zoti Kraja, gjendja e biznesit në Tiranë, kullat e reja, që duket sikur nuk lën dot shesh pa betonizuar, çfarë ndodh? Dëshmi e rrahës e një kryebashkiaku që vetëm gënjen, i cili ka premtuar në 2015 një moratorium për ndërtimet. Dhe më pas, siç e keni konstatuar, janë me qindra mijëra metra katror lejë ndërtimit të na gjatë qeverisjes së tij. Ne si forcë e gjatë nuk kemi kundërshtim të ndërtimit. Sektori ndërtimit për vite me radhë në Shqipëri ka patur mbi rreth 20% prodhimit brendshëm bruto, pra shumë e rëndësishme. Plus, të mos harrojmë, një ndërtim modern në kupton një cilësitetese më mirë. Pra nuk jemi përse kundra ndërtimit, por jemi kategorisht kundra pazareve me pronën publike, jemi kundra shkeljes premtimeve politike publike elektorale, si që ajo premtimi për moratoriumin, dhe jemi absolutisht kundra shkatrimit të trashëgimisë publike, shkatrimit të identitetit të Tiranës, që është rasti me teatrin kombëtar, për të bërë kua. Shumë mirë, të bën kua nëse prish teatrin, ruaj e trashëgimi, a ishtë identiteti, a nuk është prona Rion Veljis, ase Akil Krajës, ase përsuese se Partisë Demokratike, a është prona e identitetit, i ta quen vizual, kulturor, qytetit tonë, urbanistik, sepse jemi, gjithë jemi mësuar me kartolina, në atë imash, në është diqka vizuale, dhe kësot, jo, dhe do për një teatr të ri. Ma dhe njerëzit, dhe më thënë, nga njerë, që po zjetën të teatri, a i thotë, po bëj një teatr të ri, por aktualisht janë dy teatrit, do që është eksperimentali dhe teatri kombëtar. Pra janë dy godinat, janë dy sala. Dhe të eksperimentali është funksional, tani, sigurisht, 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 po janë dy që do shonë, një, dy, dhe do ndërtohet një godinë e re, me një sal. Si turbina do ndërtohet, se vetëm teatr nuk mu duk, mu duk si një sal kinemaje, për hirë të së vërtetës. Është, unë jam përpjekur të mos futem në debatin teknik, sepse si qytetar bashkiak, fokusi duhet jetë, le ta quajmë metodologjia vendimarrjes. A ka transparencë? Nga erdhi propozimi kompanisë Fusha për ta shërbuar teatrin apo për të bërë projektin me ato kuatanash? Kush u vendoi? Presidenti kthehu dy herë ligjin, që do thotë kishte pra një problem. Ne do ta votojmë sot në parlament apo jo? Kishte një problematik pra ligjore. Kishte një problematik ligjore pra. Që do thotë që këtu ka një përbuzje të tmerrshme ndaj qytetarisë, ka një përbuzje të tmerrshme ndaj pronës publike ndaj debatit dhe për të kthyer tek pyetja juaj për ndërtimet, fatkeqësisht kjo përbuzje vjen
si që kanë vërtetuar disa raporte ekonomist, për shkak të një realiteti vërtetësisht të shpjeguashëm në terma financiare, ka rritje ndërtimit, po s'ka rritje të financimit për ndërtimet nga sektori bankar. Pra, Tirana po këtë një lavatriqe të parasë drogës, ku shumë pseudo ndërtues marrin projekte vend pa vend me bekimin dhe leje të Bashkisë Tiranë. Aty riciklojnë pra të atyre. Dhe këtë nuk e thot vetëm qëtari bashkak, po e thot ekonomist, dhe e raporte ndërkombëtare që sot Shqipëria ka një problematik të madhe me pastrimin e parave. Reforma territoriale, si investohen parat, si shpërndahen parat, se duke sikur investohet vetëm në rreth qendrës të Tiranës, ndërkohë që periferia është lënë gati në harres. Dhe premtojnë mos gaboj që vitin e fundit të mandatit tim, sa do t'ja kushtoj periferisë. Qytetarët bashkiak të cilët mbulojnë zonat periferike të Tiranës, denoncojnë në mënyrë konstante mungesën e vëmendjes në investimin infrastrukturore, në shkolla, në rrugë, apo dhe në e ujin, se po përmendim pak më parë, se uji është problematik, atje është edhe uji përbujësi, pra është uji është uji bujësisë, dhe e denoncojnë në mënyrë konstante, dhe kjo ndodh sepse reforma territoriale kishte një realisht një dualitet dhe ndër fjalimet e para që unë kam bajtu në këshiu bashka, kishte në rritja pyetjes nëse fshati u bë qytet, apo qyteti u bë fshat. Pra Tirana u bë me komuna, pra komuna, apo komunat u bë në Tiranë. Dhe tani e keni një përgjigje? Dhe besoj që përgjigja është komplekse, fatkesisht, sepse tregon që lufta fizike, verbale, ndaj shizve ambulantës, të fshatrave Tiranës, të cilët vinë në Tiranë për të shitur një sallatë, një domate, e pranojnë sigurisht në kushte jo detyrimisht higjienike. Pra ka një problematikë. Por qasja, ajo që tha pak më parë, qasja me dhunë, me sekuestrime për si bashkiake, tregon që Tirana ka një lloj administrative, Tirana e bashkisë e Rovelis, ka një lloj qasje gati-gati raciste ndaj fermerëve të vegjël. Shpesh janë nëna në mosh, të cilat vinë, mendonë, ato mund të jenë mbi 60 vjeç, ato janë nëna në mosh, duken me shamin, e mbajnë atë nënën që kishte bërë atë gjobën, pra vinë për fituar me dy tupa majdanos. Qindarka, ha? Vinë për fituar qindarka bukën e gojës. Por s'ka gjë më dinjitoze, sepse ato vinë realisht për fituar bukën e gojës dhe bashkia Tiranë. Shkojnë këto policë bashkëna që kanë frikë gjironja, që ta dhënë syze me kapele, keni vënë nga njërë, është shumë në e veçantë kjo si fenomen. Vënë kapele me syze, dhja marrin e sekuestrojnë, ka pasur incidente dhe shëndetësore me disa individë që vijnë nga diabeti apo smundje të moshës. Ndërkohë që të gjitha hapësirat publike janë të zëna, trotuarit janë gjitha të zëna dhe njerëzit s'din ku të ecin. Pra, reforma territoriale problemin fshat qytet nuk e ka zgjidhur. Bashkia është fryr, ka shkuar në 6000 punonjës. Pra është rritur stafet. Dhe çdo kazan plehrash në Tiranë ka dy policë bashkiake që e ruajnë. Kam qenë dëshmitare vetë disa herë. Është një situatë shumë komplekse dhe fatkeqësisht reforma territoriale nuk arrit dot të cilte më shumë demokraci, më shumë performancë, më shumë mirëqenie për banorët e Tiranës. Dhe jemi këtë situatë kur banorët rural zonohen, pa i ofruar një alternativë konkrete, ku banorët e qytetit intramuros, le ta themi, zonohen në një formë tjetër, një gjob çdo 5 minuta vendoset në Tiranë për parkingjet. Një gjob çdo 5 minuta. Po, pse ndodh kjo? Sepse gjatë vitit të kaluar, janë dhënë vetëm 3.000, diçka më shumë, karta rezidenti për parkimin. Në një qytet që mund të kenë mbi 150.000 familje, 200.000 familje. Si mund dajnë 3.000 karta rezidenti kur ti ke 200.000 familje? Pra, tregon që ka patur një mos keq dashje, një pafësi. Një makinë ofisi bie. Po, është çmenduri. As në familje. Më pëlqen batutajuar, një makinë fis, pra, dhe më pas njerëz ku parkojnë tek vijat e bardha. Ai thotë un jam në shtëpi, time, jo, po ti ka ku janë kartat rezidentit, a ka pasur një fushat promovimi, reklamimi kështu më radh, por të mësoni që ajo vendimare ka qenë kutalishme, kjo është një tërë disa. Pra, për të thënë që banorët intramuros nga reforma reale janë të paknaqur, banorët jashtë, le ta themi, qytetit në zonës urbane, në zonën rurale, pra janë të paknaqur. Kush mbetet i kënaqur këtu? Vetëm Erion Velia, i cili shijon fakti që dje bëri show duke dhuruar dy kompjutra me parat nuk e dim kujt, ne do ta hetojmë, do t'i çojmë një shkrej zyrtare për ta thënë me cilat para e ka financuar këtë kompjuter dhe kjo është realiteti, pra është
një propagandë, është një ekran që fshehtë të vërtetën, ose tenton të fshehtë vërtetën, dhe më pëlqen ta rikujtoj së rrasë, sepse është shumë domethënës, Erion Veliaj në dikuma vitiri e mbani mend, ishte në dy emisione prime time një herazi, edhe për të treguar që ishte pushtuar atmosferën e vitit të ri. Mediat japin pranë kaset dhe ishte në dy televizione një herë, ishin gjasme drejt për drejtë. Me këtë dua të them që ai po ato përpiqen të ndërtojnë një realitet paralel, përpiqen të ndërtojnë një histori sikur Erion Veliaj është një kryebashkiak i suksesshëm, i ndershëm, një djalë i mirë që vishet me ato pulovra të thjeshtë, kështu, por ai është gjithçka veç jo i thjeshtë, ai gjithçka veç jo unë do të thoja dhe i ndeshëm, sepse ka gënjur banorët e Tiranës me dhjetra herë, si që për çmimin e autobusit, tha që nuk do të arrisim dhe rritëm, tha që nuk do bëjmë maraton ndërtimet shpërthyen, tha që do rrisim çmimin e ujit dhe çmimin e ujit u rrit, tha që në rast se vjen një pemë të pritet te parku apo tek shtatë xhuxhat, unë do të jam dorëheqën dhe ja ku është faji, ju e dini. Pastaj ndolli 1 milion të tjera. 1 milion e në fillin orbital 500 mijë. Po tani sa të paksoj më mirë shtoj që mos më vinë ai kallëzim edhe mua zoti kraj. Jo, ju eksakt këtë do të tash qytetarët duhet ruhen sepse jemi në një shtet shpifoshtet sepse nuk do doja kushtet si ta turbulloja shpirtrisht. Jo. Me ndimin ekonomike çfarë bëhet me qytetarët? Kanë dalë nga skema me qindra mira dhe kjo është një temë shumë e nxehtë në emisionin tonë të mëngjesit. Tani Bashkia e Tiranës nuk ka asnjë realisht është pak në rol, jo nuk është as le ta quajmë politik burst, një ndim zbatues dhe si qytetarë ne kemi votuar çdo listë që na është paraqitur në mënyrë që të mos ketë vonesa. Madje dua ta përfitoj edhe nga rasti sepse ne njerëzit harrojnë gjatë mandatit të kryetarit Basha, kryetarit bashkisë Basha të kaluar, opozita aso kohë, Partia Socialiste, paralizoi votimin në Këshill Bashkiak për banesa sociale. Ishte një lojë ndihme, po themi, shumë e madhe për familje në nevojë. Dhe ndihmi i parë që opozita jon mbas 2015-s ishte që të çironim banesa sociale. Ishte bllokuar absolutisht. Opozita më parë. Dhe më vjen keq në një anë sepse është kjo kjo realitet i gënjeshtër që kërkon Erion Veliaj të ndërtoj, i cili krijon këtë narrativën sikur ne jemi bllokues, sikur ne nuk duam as pak e vërtet, gënjeshtër e radhës, ne dhe vendimin e parë që kemi votuar në Këshillin Bashkian 2015 ka qenë çlirimi i banesave sociale që ishin bllokuar më parë nga opozita e shkuar socialiste në Këshill Bashkian. Pra, bashkia ka një rol zbatues në politikat sociale për qytetin e Tiranës, dhe roli i qytetarëve të opozitës në asnjë moment nuk ka qenë për vonuar, për të penguar apo për të krijuar problematika për këtë popullat kaq vulnerabël në qytetin tonë. Opozita nuk merr pjesë në seancat plenare në parlament. Ç'i ndodh në Këshillin Bashkiak me juve, këshilltarët e Partisë Demokratike? Opozita nuk merr pjesë në seancat e Këshillit Bashkiak. A nuk merr, është bojkotuar. Edhe ne jemi bojkotuar për arsye po kaq fatkeqe si në parlament, sepse debati në Këshillin Bashkiak është totalisht i kuçuar. Madje ligje shkelur me kompetencat që po hiqen në Këshillin Bashkiak, në veçanti për problematikën e teatrit. Aty ka një truall, që është trualli i bashkisë dhe menaxhimi i truallit duhet kalë patjetër me votë Këshillit Bashkiak me 2/3. Por Erion Veliaj nuk e ka të shumicë 2/3 dhe përpasoi e ignoron fare me Ediramën, miratuan ligjin fusha në mënyrë që në mënyrë krejt kushtetuese, që është bërë kompetencë e Këshillit Bashkiak. Në këto kushte, ne nuk mund të bëhemi pjesë e një farse si kjo që po përpiqet të ndërtojë Erion Veliaj me Ediramën. Në këto kushte ne kemi zgjedhur që të jemi në krah të artistëve, në krah të qytetarëve, në krah të vërtetës, atë që tha pak më parë. Nga e vërteta kanë frikë vetëm ndënjeshtarët, mashtruesit, abuzuesit e demokracisë shqiptare. Nëse ne jemi në të vërtetën, mund të vuajmë pasojat e një propagandë të kudo ndodhur, siç është vendimi i gjykatës së përgjithshëm, por kurrësi nuk do të vuajmë paragjykimin moral dhe politik që qytetarët e Tiranës po i bëjnë politikës shqiptare sot. A thuaj mjaftu shumë këto zoti Kraja, sepse ju thoni që Veliaj propagandon mjaft në media. Juve i thoni mjaftu shumë që qytetarët të jenë të mirë informuar. Pyetja është nëse mediat e përcjellin mjaftueshëm fjalën e opozitës apo. Po edhe kjo pyetje qëndron. Kjo duhet të jetë pyetja parë. Dhe në momentin kur Erion Veliaj mbjell një pemë
dhe shkojnë 20 kamera. Nuk dua ta banalizoj batutën, ëh, por kur ai bën një gest dhe shkojnë 20 kamera, jo, në fakt nuk shkon asnjë kamera, por vetëm stafi mediatik i Revelis, i cili e xhiron më pas e çon kasetën. Atëherë këtu kanë disbalancë të zakonshme sepse media nuk kryen rolin bazë që është shërbimi publik nëpërmjet investigimit, analizimit, hetimit të të vërtetës, po kthehet në një fotokopje lajmesh, bardhezi, ku ne jemi xhint, opozita dhe bardha është pushteti, shumica. Ju jeni bllokuesi. Ne jemi bllokuesat janë të mirë dhe realiteti duket sikur është bardhezi dhe ky realitet që propagandohet nga mediat, të cilat nuk kryen rolin e tyre, duhet ta themi, arrin në këtë situatë. Do të thonë me keq ardhe biles po shikoja atje, urojë mos jem gabim, por një nga mediat kombëtare me emër nuk transmetoi për shkak të lajmin e gjyqit pardjeshëm, pra kur Arjan Velia i doli turbulluar shpirtërisht, kështu që shqyrsa më shumë. Faktet flasin vet. Ka sugjeruar lideri i opozitës zgjedhje të parakoshme parlamentare në pranver? Unë bashkë me zgjedhjet lokale? Unë besoj që Shqipëria ka nevojë për një zgjidhje sa më të shpejtë për të dalur nga kjo krizë e thellë sociale, kushtetuese, demokratike, ekonomike, e cila kur rendi dhe siguria kohët e fundit kanë qenë një krizë pra shumë dimensionale e cila përkthehet nga braktisja në terma historik egzili të vendit tonë. Qytetarë që largohen me qindra mijëra, të rinj, të cilët shkojnë deri në 90% që thonë nuk duam të jetojmë në Shqipëri, të cilët kanë vetëm një objektiv të largohen nga ky vend, tregon që këtu ka një problem që nuk është vetëm politik, këtu është një problem kombëtar, është një problem patriotik, sepse në rast se ne kemi një identitet, që është ai një ndër shqiptar, në rast se kemi vende të cilat që financojnë për të na përçarë, për të na çuar në një drejtim të gabuar ekonomik, diplomatik, rendi rajonal, flas mërdhënë me shumë Serbi, me Greqi, me Kosovë, me Qeveni të tjerë, dhe që shqiptarët ose politika shqiptare i gjëja me mi që përdhëm është merët në basë turbulimit shpirtror të Jon Veliajt, apo turbulimit shpirtror të Edi Ramës, që dhe i doli turbuluar, nuk e di që se patë, bani më që tha rastin e familjes ti që unë jam i turbuluar ende, më thonë që janë gjithë turbuluar si familje politike, kjo të regoj që abuzusi viktimizohet dhe viktima vërtet largohet. Kush është viktima e këtë mes? Edi Rama me Rendelina apo populli shqiptar? Viktima është populli shqiptar, të cilët janë sovranët e vërtetë i vendit dhe ato detyrat largohen. Por këtu jemi në një situatë pra alarmante dhe unë besoj që zgjidhja e zgjidhjeve të parakoshme është e vetmja alternativë për të sjellë pak normalitet në një diskurs dhe një vendimarrje, sepse nuk është vetëm fjalë, janë para, është vendimarrje juridike, financiare, tendera, projekte që mungojnë, pra ka një vendimarrje mbrapa kjo situatë. Sa më shumë e flasin për këto gjëra, ne nuk flasim për zgjidhjet, po flasim për problemet. Kështu që sa më shpejt duhet bërë kjo gjë, unë kam dhe një teori time që unë jam i besoj që dhe këtu realisht e përgëzoj në mënyrë ka një vizion këtu mbrapa, kryetari i opozitës Basha. Në rast do të kishin zgjidhjet parakoshme dhe lokale në një moment, për 4 vite që do të ishin, do të kishin një lloj paqe politike, shpresoj, nëse zgjidhjet bëhen në kushte normale, e cila do t'i lejonte edhe Shqipërisë, edhe qyteteve të Tiranës, edhe të Shqipërisë, pra gjithanë mbanë vendit, të relaksoheshin pak, okay, 4 vjet bëjmë punë. Jo laq, jo propagandë, jo politike banale. Sepse çfarë ndonë Shqipëri, ju e dini, çdo 2 vjet kemi zgjedhje, o legislative ose lokale. Dhe ne gjendemi në situata nga më absurde kur kryetari, kryeministri shkon në Shkodër për shkakun një qytet drejtuar nga opozita demokrate, dhe ai thotë unë nuk ju jap juve para sepse ju jeni demokrat, ose shkon në Jug dhe i thotë e keni dëgjuar, shikoni çfarë po bën në veri. Ka të kemë rama, e mbani mend, në 2015-s, ato veriorët, si tha, alpinët. Kështu që tha, po zvotuat për mua, tha, nuk ju jap para. Pra jemi në një logjikë ku pushteti qendror për shkak të kësaj mos përputhje me kalendarin elektoral, pra çdo 2 vjet zgjedhje,
ai kërcënon. Në rrasë një kemi të zjedet lokale legislative së bashku, për 4 vite, pra, kur qytetarët pyetën në gjithin moment, si kur pushtetin qëndrorë dhe lokale të gjenë në sinkron. Besoj që mund të relaksoj pak këtë presion, sepse ne nuk kemi demokraci vendore, ne nuk kemi decentralizim. Kjo, anë është, decentralizimi, bilës është një reforma teritoriale, është një abuzim total, gjithçka vendoset nga akoma ende, fatkesisht, nga kryetarët e bashkive, kryetarët e partive, sepse është dhe shumica e këshillit bashkiak, ju e kuptoni, për shkak të PDU-ja, është bashkuar opozitës, Erjon Velia ka bërë gjithçka që këshilltarët e PDU-s të mos po këshilltarët e LSI-s se kanë votuar disa herë. Jo, këshilltarët e LSI-s janë në shumicë dërmuese pjesë e opozitës, ka patur disa prej tyre të cilët janë edhe ata të qarkut. Absolutisht. Po, e kanë bojkotuar, ka disa prej tyre të cilët janë ata të qarkut. Pra, le ta quajmë bashkëfajtor, nuk doja të përdora këtë term, por le ta quajmë pjesë e tepsisë e Rovelis, dhe në këtë sens ka patur edhe ato janë mbështetës, po themi, në vota që kanë siguruar këtë emision. Pra është një demokraci e çal dhe qytetarët kanë realisht nevojë për më shumë qetësi, mendojnë për biznesin e tyre familjare, për të shkolluar fëmijët, për të adresuar problemet e tyre të përditshme, si jo të merren nga mjes deri në darkë me sa ky këtë, sa i atë, u bë ky gjy, shpifi, këtu, shpifi, aty, do në shkryen një telenovel, turke. Telenovela më bajate turke, biles, politika shqiptare. Edhe nuk është qudi që kryeministri jonë merë avion nga Turqia, i se këtu i vënë emri Lazgushi, ta dhamë telenovel. Më dhamë, me serial, u, në pi kulminante, bie, u e vra, u e trastoj, u, shiko, doli kjo kontrata, më dhe kështu është bërë. Në vënë që ne të merim me një projekt zhvillimor për Shqipërinë evropiane. Ku janë investitorët e huaj? Ku janë drejtimet e paditura? Ku janë investitorët e huaj? Ku janë investimet në infrastrukturë? Ku janë risitë e shkencës shqiptare? Ne s'kemi shkencë. Nimi, popull ignorant. Ku është shkenca shqiptare? Ku janë investimet në teknologjitë e reja? Ku janë medaljet e arit në konkurset e sportit apo në konkurset e akademik? Ky është, ne po bëjmë një popull mediokër për shkak një politike mediokre, se shqiptarët nuk janë tillë. Shqiptarët kudo që shkojnë jashtë shtetit, shkëlqejnë. Pse? Sepse këtu nuk ka konkurrencë të lirë. Këtu ka një treg të kapur dhe kjo na bën ne kemi më të jasht. Duhet patjetër të çojmë tregjet. Duhet patjetër të çojmë meritokracinë, administratën, kjo kapje e klientelistë, partijake, e verbër, propagandistike. Një kryetar bashkie në një situatë varfërie që kalon Shqipëria i thotë unë hem në gjyqjen kohën për të qenë gjyq një qytetar bashkiak, se thotë një ujë të shritur. Kjo që këtë e bëren çdo qytetar. Sigurisht, është kjo është absurdi, është domethënë. Dhe ai thotë unë jam i turbulluar shpirtërisht. Po këtu është vaj me det. Se turbullohen me qindra mijëra familje që kanë pamundësi për të paguar faturën e ujit, faturën e dritave për të ushqyer. Po kjo është apo pra ne këtu politika tavat me shqiptarët. Dhe shqiptarët shumë i bën që largohen. Por faktikisht unë besoj që fatmirësisht besoj që kësaj politike për vjen fundi, qytetarët para më pëlqen si shembull sepse u janë bërë disa proteza së fundi, dhe një fushë futbolli në Kamës, një fushë tjetër në Vend, për një butik që shitet cigare, keni parasysh që po vendos kioska, si po thonë, aty është bërë një protestë, dolin qytetarët në rrugë, hoqën atë kioskën, domethënë ka një seri një reagim. Absolutisht, edhe kjo unë besoj që tregon që shqiptarët po janë realisht në majt fundës, nuk duroj dot më dhe por ka një kohë që kjo po shonte një konfrontimi social drejt një përballje e cila urret mos jetë fizike për të mirën e vendit, por që më duket që është e vetmja zgjidhje për dalur nga kjo turbullim i përgjithshëm. Zoti Kraja, unë ju falenderoj shumë për pranim në studion tonë. Ju falenderoj. Ju e keni kryesuar edhe listën e këshilltarëve më aktiv në... Kështu thonë. Jo, kjo është e vërteta, kështu që duhet ta pranojmë dhe ta nënvizojmë dhe ju falenderojmë shumë që gjetët kohën. Ju falenderoj. Edhe pse turbulluat shpirtërisht Velian, për sërinë nguruat erdhë të ndatme në... Faleminderit për pranimin në studio. Faleminderit dhe ju zonjave, zotrim për vëmendjen e kushtuar.